Trupat pa qëruajt se të këfojt në Kosovë tashmë do t'i dhëhishën nga Turqia. Kjo është tjera e parë që këfor do t'i dhëhishën nga një komandant turk. General Major Ozgan Ulutash e mori dëtyr nga komandanti i të ritanishëm italian General Major Angelo Mikile Ristuccia gja një ceremonie në Prishtin, duku bërë 28 i misionit emisionit të Natos në Kosovë që nga viti 1999. Si komandant i parë turk i këforit e kuptoj përgjëjsin që ka marë, duke e parë gjëndën e ndjeshme në Kosovë, po e marë komandën me përkushtim për të bërë të gjitha përpjeke dhe për t'a apërdoru gjithë përvojën për, për të siguruar se kjo njësi e shuar dhe të shërbej sukses shumë në të artmen, si që ka bërë në të kaluarën, u shpre komandantit e kësa mori dhe tyren. Turqia rinditet e dyta mi 27 vendeve përsa i përket kontributit me forca ushtarake. Ankaraja e merë përsi për drejtimin e komandës të këfor pikërish pa e surmi terrorist të 24 shtatorit, kumbet i vrarë i policisë Kosovës Afrim Bunjaku dhe me sensionesh mes Beogradit dhe Prishtinës. Turqia ka mardonje me të duja palët, pasi ka zhvilluar lidhje trektarë me Sebin, dërsa se fundmi ka funizuar me dronë luftarak alatën e saj Kosovën.